Teodori i dorshum kuajt dhe shoqërimin me to. Tashmë 3 vite ai merret me kalerim profesional. Ai sot për herë të parë garoi me dëshirën që të fitoj medalje. Dago, sa kam nuk uvoj sport. Po e dua këtë sport për shkak të kafshëve. Këtu ka bot kafshësh. Organizatori i garës Robert Blazhevski thosë se ka shumë entuziast të cilët e inkurajojnë për të marrë me kalerim. Në përgjithësi, entuziazmi mban të gjallë këtë sport. Të gjithë ne që jemi këtu, jemi entuziazëm dhe rrallë kush profesionalisht merret me këtë sport. Mbështetje kemi edhe nga Agjencia për Rinin dhe Sportsi dhe nga Komiteti Olimpik. Publiku argëtua shumë dhe thonë se më shpesh duhet të organizohet gara të ngjashme. Një për fëdaje me të nëska, dobro. Për herë të parë kemi ardhur këtu, është shumë bukur, duhet të ketë më shumë ngjarje të tilla, duhet të na informojnë që të gjithë së bashku të shoqërohemi. Edhe fëmijët ishin të mahnitur dhe po shijonin këtë ngjarje. Po më pëlqen, unë i dua kuajt dhe në shtëpi kam plot kuaj. Më pëlqen kalerimi, nuk trajnoj për momentin, po tani do të mbushi 7 vjet dhe do të filloj të kaleroj. Kam kaleruar, por shumë nga dalë. Së shpejti do të provoj edhe më shpejt. Në garën e kuajve kishte edhe musafir nga Shqipëria, Bulgaria dhe Serbia. Në program ishin gjithsej 6 gara për kërcimin e pengesave prej 95 deri 125 cm. Garat në 3 disiplinat e para u mbajtën dje, ndërsa sot u mbajtën garat në 3 disiplinat tjera.